Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ila yawmiddin. Me lejonin nga thellësia e zemrës të gjithëve juve xhamatit nderuar, t'ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e madhnuar në këtë gjumat të bekuar dhe në këtë ditë madhe të muajit shenjtë Ramazan, e cila është edhe gjumaja e fundit e muajit shenjtë Ramazan. Allahu Azza wa Jall na i pranoft Ramazanin ton, ditët të cilat kanë kalu dhe ditët të cilat edhe shpak këtij muaji i kanë mbetë. Përshëndetjet dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për mbar umetin e tij. Njeriu kur ndahet prej shokut vet, është shumë normale me u mërzit. Njeriu kur ndahet prej mikut vet, është shumë normale me u shqetësu. Edhe ne kemi fillu me ndje se ky muaj veç i ka ardhur fundi. Prandaj e lusë Allahun e madhnuar, Allahu këtë muaj me na pranu. Amin. Allahu Azza wa Jall me iman me na forcu. Edhe nga xhehenami Allahu me na pështu. Amin. Vllazën, sot do të flasim për një ngjarje madhore e cila është e shënuar në historinë e bujshme dhe të lavdishme të fesë islame. Ajo është çlirimi i Mekës. Çlirimi i Mekës ka ndodhur në Ramazan, në vitin e 8 sipas kalendarit hijri. Edhe kjo është njëra prej ngjarjeve e cila i ka dhënë jehon krejt botës, e në veçanti botës islame. Prandaj është vërtet një kënaqësi e madhe me diskutu dhe me bisedu në pika të shkurta se çysh ka ndodhur betejë dhe çlirimi i Mekës. Vllazni, para se me ndodh çlirimi i Mekës në vitin e 8 sipas kalendarit hijri, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e 6 i përmalluar për Qabën e bekuar dhe i mallëngjyer për me bë tavaf dhe për mu kthyn vendlindje, jam mësyn Qabës në vitin e 6. Mirë po, në hyrje të saj, diku në periferi të Mekës, bllokohet prej kufarve dhe nuk ka shans teorike me vazhdu udhëtimin përveç se me luftë. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte interesuar, sepse ishte nis me bë umre. Umre i thuhet vizit e Qabës jashta kohës së haxhit. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam detyrohet me bë armë pushim, marrëveshje, kontratën e marrëveshjes me kundërshtarët e tij, me armiqtë e tij, me hasmit e tij, edhe bëhet një marrëveshje. Nëse i shikojmë kushtet e marrëveshjes, kena me pase pjesa qendrore e kësaj marrëveshje është në dëm të muslimanëve. Edhe është në dëm të interesave të pejgamberit alayhi salatu selam. Por për hir me ndërprej gjakderdhjen dhe për hir që të vijë paqeja edhe tipet hapësir thirrjes islame, detyrohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pranu këtë marrëveshje. Kështu që vllazën, nuk mundëm me bisedu për çlirimin e Mekës pa e cek marrëveshjen e Hudejbis. E ne do t'i sqarojmë kushtet e marrëveshjes. Kushti i parë ka qenë me u ndal lufta për 10 vjet mes kurejshitëve me kas
dhe mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kushti i dytë, që mundësi që keni bon jetë ju më ardhë me vizitu Qabën, ju sa në këtë vit nuk keni drejt me vizitu. Ajo është njës pejgamberi a.s. Gjithë atë udhëtim me shku me vizitu, ju nuk keni drejt me vizitu. Veni ju nuk keni drejt këtë vit. Marveshje. E pranon pejgamberi a.s. edhe këto. Kushti tretë, se cili fes për Arabëve ka të drejt me zgjedh aleancën me cilin do pal, qoftë me kasit, apo qoftë me pejgamberin a.s. Edhe cili do fis që hyn aleancë me cilin do në pal, kushtet do duhet të pranohen edhe do duhet të respektohet dhe kjo marrëveshje të implementohet, se tash këtë marrëveshje që kemi edhe na me Serboslavt, neve na u ka mësu tash edhe gjua, për shkak se është pikrisht disa prej pikave, disa prej neneve, edhe në marrëveshja pejgamberit a.s. nuk ka qenë në favor. Mirë po Allahu din që me mbjellë hajrin midis sherri. Për këtë arsye nuk bën mungut, se midis hajri bjen sherri, po dhe midis sherrit bjen hajri. Atëherë kushti i katër është, e ky ka qenë kushti më i dhimbshëm, shumë i madh, shumë i dhimbshëm i pejgamberit a.s. ka qenë që kushdo që bëhet musliman në Mekë, edhe tash do të me ikë me shku të pejgamberi a.s. atje me jetu si musliman, pejgamberi a.s. e ka pos obligim atë njeri mos me pranu në Medine. Edhe me këthy për Mekë. Kjo ka qenë te për anon për pejgamberin a.s. Por unë a zëtë, shqeqeni tash kushti tjetër, por unë a zëtë, nëse njani prej muslimanve e len fen islame, edhe botë murted, botë renegat, aj shlirë ka mujtë më këthyn Meke, e se jënë obligu me kasit me këthyn Medine. A kundër të ju, nëse një musliman vjen në Medine, ik pej me kasve, pejgamberi se është dosh me arrestu ato, edhe është dosh me ja këthy me kasve. A pe vreni qëfar kushte shka pranu pejgamberi a.s. Edhe Omeri kër e ka një këtu kushte, ja ka njës me bërtit. O i doshëri Allahut, a nuk jena në të vërtetën, a nuk jemi në hak, o i doshëri Allahut, qysh për pranon të këto kushte? Ka shku të Ebu Bekri, e ka ditë Omeri se Ebu Bekri edhe pejgamberi a.s. ka një dashni ekskluzive me zveti. Edhe ka shku ka thonë, thuj bre, mos të pranon. Atëherë Ebu Bekri ka thonë, a i ke besu pejgamberit se ajo cilin aje flet, nuk e flet për i gjepit vet, es nuk e flet për i mendjes vet, por e flet për Allahut. Atëherë thot, kjo që ka thot, kjo është e vërtet. Kur ulen me nënshkru marveshje në vllaznive, që dhe që tonë, shkru në të marveshje, kjo marveshje nënshkruhet prej Muhammedit birit Abdullahut pejgamberi Allahut, edhe një farë Sehli, Abdullah ibn Sehl, ka qenë për i Kureshitve, i deleguari. Atër këj ka thonë, ja, Kureshitët ka thonë, ja, na nuk pranujnë, a thot, këtë në marveshje me pos emni, më konë emniut, pejgamberi Allahut. Thonë, se na ty me të besu që i pejgamberi Allahut, na nuk luftojna me zveti. Thot, këto shihet vllazni se pejgamberi a.s. nuk ka ditë me shkru dhe me lexu. Atëherë të dashurit e mi, Aliu është ai i cili e ka shkru marrëveshjen. Pejgamberi a.s. e ka diktu, ai e ka shkru. Atëherë ka thonë pejgamberi a.s. Aliut, fshije, ku është Muhamedi Rasulullah, fshije. Fshije, ka thonë. Aliu e ka nisë me kajt, ka thonë, kjo dërë nuk mundet me fshije Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, nuk mundet me fshije. Pejgamberi a.s. thotë, unë po thëmë fshije, veç më ordejt e marveshja, mos me leju gjak derdhin, fshije, thotë, unë nuk muj. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë Aliut, thotë, ku është të Rasulullah, se s'ka ditë pejgamberi a.s. më shkrej me lezim. Atër thotë, qëtë,
pejgamberi alayhis salam e kishte vetë të fshin, sallallahu alaihi wasallam. Edhe vllazën me lëtë në sy, ja nisin me kojt këtë ushtria, a shumë kojt saq, vajtimi ty në njët me kilometra. Dhe pejgamberi alayhis salam i mërzitun, edhe një hrama i veshun, shiqani, edhe një hrama i veshun, prej larkë për shetë qapës për mundet me shku me prej gurin e zi. Hynin tendën e ti janisi i vajt, po kam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe të dashurit e mi, po i dhëtë gruja e ti alaihi salatu wassalam, qutit dili pare prej flakt, se nuk mund është me jek i ihramin, është regull i ihramit pa jek flakt. Qutit dil ti i pare, mës ju falë, thët, shokëve tu se ta jenë në mërzitun. Qutit pejgamberi alaihi salatu wassalam, edhe të dashurit e mi jek flakt. Edhe të dashurit e mi kthejet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe duke u kthy kok ullur, i mërzitun, i shqetësum, gjithë të kushtet, shumë të nënçmum, i zbret Allahu në Kur'an, pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe kur e rëke, shpallja pejgamberit alayhi salam i hupte vedia. Edhe pon sahabët se kanë ndodhur kur i ka ardhur shpallja pejgamberit alayhi salatu wassalam, që shka qenë të ecë me deve, devja u shtong, edhe komplet ka sharu komt e deves në zalë, pe peshës të madhe që e ka shpallja e Allahut të baraka u ta'ala. Edhe për presin, qka po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qka po nësjel Allahu, qka po zbret Allahu me këtë marveshje. Atër të dashurit e mi, Allahu azza wa jall për i thot, inna fetahna leke fethan mubina, na ty ta kemi qliru Mekën. Pejgamberi alayhis salam a ju largu për i Mekë, nuk pa të rast teorik me i Mekë. Allahu për thot, ti me këtë marveshje ki me marë ato, se gardhi o kënena, të ka është kënena, gardhi të ku me konë andej, të marveshje sa për kohë shkurt, shpejti ke me këthy autoritetin në atë vend, edhe ti mos u mërzit. Atër pejgamberi alayhis salam u gëzu pa mas, edhe i njoftoi të gjithë shokët e vet. Afroni vllazni, afroni se jashtë ka shumë, mos të rrini jashtë njerëzit. Afroni, sa të keni mundësi, shpeshtoni safat. Edhe të dashurit e mi, edhe nalt ka vend vllazni, hypni nalt. Edhe të dashurit e mi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e fillon fushatën e davetit. Fillon i thirr njerëzit më të madhe në islam, e fillon me i qeru me fiset e jahudive të cilët e kishin tradhtu. Edhe ato pastaj ndodh që i përjashton prej Medinës 3 fiset e njëra jahudike, edhe i çon larg 150 km larg Medinës në qytetin Khaybar. E pastaj në kohën e Omeri radiallahu anhu të gjithë i ka largu prej gadishullit arabik. I mençur ka qenë Omeri radiallahu ta'ala anhu, që i ka largu krijesat më të ndyta fytyrë toke. Edhe të dashurit e mi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vitin e 8 hijri, po ndëgjon se kurejshitët e kanë thy marrveshjen. Cilën marrveshje kanë thy? Çat marrveshje që para 2 vite në Hudejbije pa të nënshkru, se cila do fis i arabëve ka të drejt me hynë në aleancë me cilën do pol, mirë po kushtet ka me qenë të njëjta. Po mirë po respektimi për të 2 polve ka me qenë i njëjtë. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fisin Benu Khuza'a e merr në aleancë, një fis ka qenë kohën e pejgamberit alaihi salam në Mekë të jetu këtë musliman, jo në Mekë, po në periferinë e Mekës. Edhe një fis tjetër, Benu Bekra ka posanin, kanë qenë të gjithë idhujtar, të gjithë pabesimtar, por këto 2 fise kanë pos luft me zveti gjithë. E tash me këtë marrveshje, këto 2 fise e kanë zgjedhur aleatin e vet.
ky e ka zgjedh pejgamberi alayhis salam, kurse ky tjetri e ka zgjedh Kureshitët. Tash edhe këta të duhet me respektu marrëveshjen, sikurse dy palët kryesore në epicentër të marrëveshjes. Atëherë të dashur të mi, njërin prej natëve të Ramazanit quhen ky fisi i cili ka qenë aleancë me Kureshitët, me Mekasit, quhet Tinza natën, të ndihmuar në armatim edhe në njerëz prej Kureshitëve, edhe ju bin natën muslimanëve fisit Khuza'a, edhe i presin, i vrasin, i maltretojnë, i plaçkisin, edhe në sabah thuhet se gjithçka është në rregull. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur dëgjon për këtë rast thot u thy marrëveshja, nuk ka thot marrëveshje. Edhe të dashurit e mi e mobilizon ushtrinë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ju bashkangjitën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 10.000 ushtar, 10.000 burra. Edhe nisën të dashurit e mi që deri dje jenë ikë për me ardhur në Medinë, tash ka ardhur vakti me u kthy fitimtar, e me u kthy me nder, e me fytyrë, e me krenari, e me burni, me ardh në Mekën e bekuar, në atë vendin të cilin që qindra mija vjet i bëhet shoq Allahut madhnum. Edhe Meka ka qenë rrethuar prej 300 360 puta, 360 idhuj, 360 skulptura, të gjitha duke i bërë shoq Allahut. Edhe të dashurit e mi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam niset. Kur niset pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë Resulullah alaihi salatu wasalam niset në Ramazan. Për këtë arsye na flasëm për këtë betejë. Pse në Ramazan nuk flasëm për luftën e Uhudit, se lufta e Uhudit nuk ka ndodhur në Ramazan. Pse flasëm në Ramazan për luftën e Bedrit, se ka ndodhur në Ramazan. Pse flasëm për luftën për çlirimin e Mekës, se ka ndodhur lufta e Mekës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pikërisht në muajin e shenjtë Ramazan. Edhe të dashurit e mi, fillon pejgamberi alayhis salam marshimin e tij me burra, edhe në hyrje të Mekës ndalet se ato ka shumë detaje, qysh njëri prej shokëve ka thënë fjalë me kasve që kjo vepër është tradhti, mirë po vepër kryese nuk e ka thujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tradhtar, qysh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka zbulu, tani pastaj qysh është taku me migjën e tij Abbasin, qysh migja e tij e ka pranuar Islamin, ato ka detaje të shumta dhe të mëdha, më një për çka kohës nuk kemi kohë, edhe hyri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Kur po hyn pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë, në periferi të Mekës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po urdhënon ushtrinë e tij për 10.000 burrave, secili kanë kandil, secili kanë fener, secili kanë zjarr të madh me dhez që prej slarti me u ditë se është numër i madh. Atëherë të dashurit e mi, Ebu Sufjani, cili ka qenë udhëheci me kasve, ka qenë edhe strategi një ushtarak, por ka qenë edhe të njëjtën kohë njëri prej mendjepretëve, ka qenë njëri prej cili që e ka njoftë mirë rrethonat, ka thonë ky numër kaq i madh nuk mundet me kon tjetër kush pas ushtarët e pejgamberit, ai si ka thonë pejgamberi deri në ato momente, se ka besu, përveç se ka thonë këta duhet më kon ushtarët e Muhamedit, në i thujna sallallahu alaihi wasallam. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç se ka qenë pejgamber, por edhe të dashurit e mi familjen e tij, migjën e tij Abbasin, mas e pranoi Islamin, Abbasi ka qenë mendjepret. Edhe qërët vllazë që do me thonë me pas njeriu të afërmin e mençur, shokun me pas që thujnë të na klikerash, që thujnë të na mendjepret, që ja rrok shpejt. Duhet vllazë të dashur besimtari më ka mendjepret, duhet më ka njeriu shumë i kthjellët për mene, edhe më ja rrok shpejt. E ka ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se i ka shok të mençur, për këtë arsye ka fitu edhe kauzën e tij. Edhe do duhej na këtë shëmbëltyr me ndëgju të gjithë, edhe me respektu, edhe në jetën tonë me praktiku. Atëra Abbasi, si u bë musliman, ka dalë në periferinë e Mekës më u taku me kënë, më u taku me Ebu Sufjanin. Pse ka ditë se nesërmja, nëse e nxan Ebu Sufjanin pa e pranu Islamin, Ebu Sufjani do të përfundon me dënimin e meritum. Atëherë vëllezër të dashur, edhe këtu shihet edhe mendjepretësia e Abbasit, migjës pejgamberit alayhis salam, kur ka ardhur me lyp Abbasin nuk ka ardhur vetën.
Qysh e ka marrë mushkën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atë mjetin transportues. Sepse kur shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam do ta shihnin, do ta vrejnë Ebu Sufjanin, i cili do të hypë në mushkën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë shokët e tij nuk do të çojnë dorë derisa mushka e pejgamberit alayhi salam me kënësh përmbi shpinën e saj do të shkon deri në tendën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qërë vllazni, kjo është me ndërpretësi. Për me diti me pështu e kini dëst, do duheti me gjetë mënyra, metoda, për me arrit me pështu ato, për rrezikut. Atër të dashurit e mi, kur e ka po Omeri Ebu Sufjanin, bashkë me Abbasin përmbi mushkën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, e ka nxjerrë shpatën dhe i ka sulmu, mirë për nuk ka mujt me vrapu sa vrapën mushka, e deri se shku dhe të tenda dhe shpejt e kanë marrë dhe kanë fut tend. Edhe kur ka inë tend, nuk, edhe sot e kësoj dite respektohet ka hierarki. Kur është ato mbreti, aty kur është udhëheci, aty kur është komandanti, ushtarët e tjerë nuk do duhej me bo kur fa lëvizi. Edhe nëse është në pyetje jeta, duhej me prit urdhërin e komandantit, edhe prisit. Kjo është rregull i cili është rregull ndërkombëtar deri në ditën e Kiametit, ky rregull nuk ndryshon. Prisin i miri keq e ke pranu, ti duhet me shku pas ti, sikurse në namaz. Ke pranu mu falë mas filën imamit. Tash, nuk mund është ti me qitë regula, ja zgate ma shumë atë sezden, ja zgate ma shumë rukun, ja akshto. Duhet me shku pas ti, ma dje dhe nuk bën me ro para ti. Qështu është kër regull në jetën e përdiqëmeris. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e she armikun e ti të përbetuar, të cilin jenë rritë bashkë me Ebu Sufjanin. Se kanë qenë mocanik, kanë qenë bashkohanik, e ka për, që thot popullit të na për fyti, jo, po e ka për këmishe. Edhe i thot, a halathët nuk e ke kuptu, thot ti, se Allah është i vetmi Zot i cili meriton me u adhuru. A halathët ti, jetu me nu, thot se Allahu ka shoq, e duhet me i boj ibadet tjetër kujt pas Allahut. Atëherë Ebu Sufjani me kok ullër thot po e kum kuptu sa Allahu meriton i vetmi me u adhuru. Mirë po të nasë që thot populli me ftyrë të nëzant. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, hala nuk e ke kuptu se unë jam pejgamberi Zotit. Atër filan, ja thot hala nuk e kom kuptu. Atër ndërhyn Abasi thot, o pejgamberi Zotit, ti e njeri i mëshirshëm, pritë thot jepi më ylet dhe i nesër. Nashta donë Allah ja hapë zemrën. Atër Omeri ndërhyn thot, ky është armik i Allahut, ky na ka bo gjithë të këqia, ky na ka vrot gjithë ata njerëz, ky na ka bo gjithë këtë zullum, ky kështu. Atër ndërhyn Abasi thot, o Omeri biri Khattabit, thot sikur thot, ti shkon baba yt thot që të fjallë si kishe thonë. Atër fillon, sikur dënë mi thonë Abasi Omerit, thot ti thot mos i fry thot zjarmit, prit thot edhe pak le ta pranon njëri Islamin, për shkak se ky është lideri kurejshitëve. E kur kurejshitët e shohin se lideri e ka pranuar Islamin, thot edhe ata e pranojnë Islamin. Atër Omeri fillon me çaj thot pasha Zotin e madhnum, thot mos i ma përmend e baba, thot e baba jam thot më ka vdek më ti para se unë më bë musliman, thot pasha Zotin e madhnum, ma jam gëzu thot unë thot që ti e ke pranuar Islamin, se je migja i pejgamberit alayhi salatu wasalam, thot se sa ti shkon baba jam gjallë, e baba jam të kish pranuar Islamin. Pse thot e kum po këto? Thot veç pse e kum ditë se kur ti e ke pranuar Islamin, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam është gëzu pa mos, sepse migja e pranoi Islamin. Atër çon Omeri radiallahu ta'ala anhu. Dhe kështu që të dashurit e mi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në bazë protokollit luftës që e kishte vendos, Allahu azza wa jall bani një mrekulli edhe ja lejoj luftën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Mekë vetëm një pjesë të kohës. Brenda 24 orë, dietar thonë 8 sahat ja ka leju, disa thonë 6 sahat, disa thonë 10 sahat. Mirë po, sido që të jetë, pejgamberit alayhis salam çabe ja ka leju prej namazit sabahut, për këtë arsye mbrëmjen e ka bo në periferi të Mekës, që me prit urdhën e Zotit, se në Mekë në 20 kilometrishin perëndim në jug, në verijen jug, perëndim në lindje të Çabës, nuk ka drejt njeri i gjallë
pëmen, gjethin e pëmes me prek, le mo me vrasë me bo gjakderdhe. Atër, pejgamberi me 10.000 ushtar, në periferit të Mekës, për pret urdhën e Zotit, për pret lejen e Zotit, me fillu luftën, për me çliru Mekën. Për këtë arsye ka bujt pejgamberi alayhis salam. Se dikush më thonë pse ka bujt? Ka bujt për këtë qëllim, se ka pas të ndaluar pejgamberi alayhis salam edhe sot e kësaj dite, muslimanët kanë të ndaluar në Mekë me bë luftë. Vetëm në raste runa zot ekstreme nëse bëhet në isolum jashtëm, se për ndryshe gjithçka do duhej me u respektu vendimi i Allahut, se është krejt e shajt ajo tokë 20 kilometra, disa thojnë 25 kilometra në kufit e shenjtërisë dhe të haremit të Mekës. Atër të dashurit e mi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhënon ushtrin me hy, masi e merr lejen prej Allahut, prej namazit sabahut deri në namazin e iqindis. Për që të koti o pejgamber e ki lejen me hy në Mekë. Edhe pejgamberi alayhis salam i merr masat e duhura, edhe marshën me ushtarët e tij, edhe të dashurit e mi kur marshën të gjithë, do të thotë kush ka mundësi me i dal 10.000 burrave, s'ka më mundësi. Pejgamberi alayhis salam hyn me modestin më të madhe, edhe ndodh shembulli i parë dhe i vetëm botë që të mirët qyteti, kryeqendra e Arabisë, Meka e bekuar, e cila është kryeqendër e muslimanëve deri ditën e Kiametit, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të hyn kok ulur, sa thonë transmetues që mjekra e tij e ka prek shalën e devës tij. Prej kok ulës që ka modestis, sot e kësaj dite ndodh kur pushtues i pushtojnë qytetet, edhe kryeqytetet, ata bojnë zullum, e bojnë gjakderdhje, e vrasin, e dhunojnë, e bojnë gjithçka zi e tërë, a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke e madhnu Allahun edhe kishte dhënë urdhën kush hyn në burrin e Çabës është i sigurt, kush hyn në shtëpinë e vet është i sigurt, edhe ai i cili hyn në shtëpinë apo në burrin e Busufjanit është i sigurt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kështu që vëllezër të dashur, thehet ajo qerdhe një herë për gjithmonë, e cila ka qenë qerdhe e kufrit dhe e shirkut, dhe Allah azza wa jalla kthen qerdhe të imanit dhe të tauhidit, dhe i rrezon pejgamberi alayhi salatu wasalam të gjithë ato idhuj, ato puta, dhe duke i rrezu e citon të fjalën e Zotit, o ja el haqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa, erdhe e vërteta, shkoj e kota, vërtet e kota gjithmonë nuk ka me pas vend në pjesën e kësaj toke. Kështu që të dashurit e mi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendoset në Mekë, edhe kur vendoset në Mekë, të dashurit e mi, kthehet në vendlindjen e tij, mirë po ndodh një mrekulli interesante, kur ajo është gjëja më interesante, kthehen bashkë me muslimanët, edhe hynë për vendet dhe vendlindjet e tyre pas 8 vjete, malli shumë i madh, vojin, kush nuk mundet me marr. Na unë të tikon me kuptu, kur jemi kthy prej 12 qershorit në 99 të shtëpia tona, që nuk ka dot kur na ardh në vendlindje, edhe në vatanin ton. Kështu pejgamberit alayhis salatu wasalam i ka dot, por pejgamberi alayhis salam nuk ka të drejtë për Zotit më me jetu në Mekë. Jënë të bu, e në sartë në një vend, po kojnë, po thonë se tash pejgamberi kome nejtë në Mekë, zjenë o Medine. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hynin mesin e tyne dhe ju tha, pse po kone e shokët e mi? Tha po kone pëse të mo, s'ki më ardhë në Medine. Tha jone, në Medine dhe kome dhekë. Unë e më tha këtu së të rri, që e fjë shumë i madhë, po Allahu mu ma ka ndalu me jetu mo në Mekë. Edhe pejgamberi alayhis salam me këtë muhaxhirt kanë ardhur vetëm vizita, një javë, 2, 3, një muj, a me jetu mos kanë jetu kur në Mekë. Edhe për këtë arsye thej ke Abu Bekrit. More Abu Bekr. Për këtë arsye kum kojt shumë kur më kanë jek me kasin. Se Allah nuk më më leju më këthy më për gjithmonë në Mekë. Edhe kështu vllazër të dashur, vazhdon po për shkak kohës duhet me ndërprej,
Ja Rabbi, këtë dashni që kena për pejgamberin tanë, na mundësa në xhennet me u taku me ta. Ja i madhi Zot, na pranon këtë xhenem, të lodhëm, e të nëtum, e të eqt, e të raskapitun, por shpirti dhe morali kur njëherë më lartë edhe më i madhë nuk ka qenë se në këto ditë. Allahu na pranoft, e falimderit shumë vëmendje, Zoti qoft razi me vepra tona, me punët tona, e në ndihmoft Allahu Gjelle Gjelaluhu. Vllazën, edhe kësaj gjëmoje do të vendosëm postëqin, kështu është një rregull dhe një zakon, këtë xhamijat e Mitrovicës, me ndihimin e juj që po na ndihmoni, kemi arrit vllazni edhe me zxhanu xhamin, edhe me mojt pastër xhamin, edhe me kriju dhe me akomodu një objekt shumë të mirë, shumë të bukur, shumë tërheqës. Ju jam mirënjohës të gjithëve të cilët gravitojnë këtë xhami, të gjithë pa dallim. Ju jam mirënjohës për bashkëpunimin, për mbështetjen, për dashurinë dhe respektin të cilin e gëzojmë të gjithë. Prandaj ju Allahu Azza wa Jall ju shpërbleft, ju Allahu Azza wa Jall ju paguft, ju Allahu i madhnum gjithë këtë vepër madhore. Allahu te baraka u taala në ditën e Kiametit ja mundsoft edhe në jetën e varrezave prindërve të juaj, cilët nëse janë të vdekur, gjyshtë e juaj, edhe të parë të juaj që janë të ndruar jetë me përfitu prej kësaj sadake që ju jeni duke e kontribu. Mos pritani edhe sot në postë që me në ndihmu, kemi aktivitetet e Ramazanit, nivel të Këshillit Bashkisë Islame, kemi edhe disa obligime për xhamin tonë, të gjitha do të shkojnë në destinacionin e besueshëm, në destinacionin e kuptueshëm, sikur mos jetë besueshmëria juaj, edhe besa juaj, edhe transparenca jon me ju, por edhe dashuria juaj e madhe me ne. Vallai nuk kishëm mundësi deri këtu. Pse vllai dashur? Pse nesër e kemi dekën e ne do të tërheqëm për kësaj bote të gjithë. Pastaj ky objekt i mrekullueshëm do të jetë i fëmijëve tanë, edhe do të thonë fëmijët tonë, edhe do të thonë nipat tanë, edhe do të thonë vëllezërit tanë, cilët do të vinë pas nesh. Allahu i shpërbleft prindërit tanë, cilët në gjendje ekonomike tepër të skajshme kanë dalë nga buxheti vet për me i ndihmu projektit të dinit islam që është në interesin e të gjithëve. Unë jam i bindur se secili prej atij i cili na ka ndihmu, asnjëri prej atij i cili na ka ndihmu nuk është pishman pse na ka ndihmu. Unë këto jam i bindur se këtë atë të cilin ju e keni ndihmu, ju jeni duke prek, ju jeni duke rënë sezdë, ju jeni duke jetu, ju jeni duke bashkë vepru, ju jeni duke përjetu. Prandaj Allah është ai i cili kom ju nderu, Allah është ai i cili kom ju gradu, Allah është ai i cili kom ju gëzu, e Allah është ai i cili këtë vepër ka me pranu. Faleminderit shumë vëmendje, qofshit faqe bardh, Allahu na paguft, Allahu na ndihmoft, Allahu me xhenet na gëzoft, Allahu bashkë na gëzoft. Zoti e pranoft, atje në postëqi nuk pritan me dalë stafi teknik, këta ples të dashun edhe agjit e ndërum nuk për i angazhojmë për shkak se është nëzet, stafi teknik me petritin, e pajtimin, e veselin, dalin atje në postëqi edhe të gjithë ne prej me e cili flas, edhe ju që me ndëgjani të ndihmujmi duke fillu me 5 cent, strategjia jonë 5 cent, ka thith investimet mëdha në këtë xhami. Për ndryshe, si kur nuk ja këshëm njës me ato 5 centat e juaj, nuk do të këshëm mundësi me ardhë deri në këto momenti. Ne kemi fillu e këto të dashurit e mi me rahmetin e Zotit, Zoti këtë milet edhe këtë gjemat edhe këtë popull e ka gëzu. Stafi teknik më bën me dije, se është numër shumë i madh i xhamatit, edhe ati ja bëj me dije. Inshallah nuk na nxan kur një herë ja Rabbel Alamin. Edhe të njëjtën kohë i madhi Zot e gëzoft këtë popull cili është duke gëzu Allahun me ibadetin e tij, ja Rabbel Alamin. Allahu na ndihmoft, thirrë zonin edhe shpeshtoni safat, me siguri se ka vend ashta edhe nalt, ka vend nalt, ata cilët janë dill, le të hypin nalt, me u fal se ka vend, shpeshtoni vllazni, edhe nalni telefonat, edhe përcjellni hutbën me vëmendje, sikur është zakon këtë xhami me u përcjell edhe dersi, por edhe hutbja me vëmendje, edhe pirolla ju qoft, e Zoti ju gëzoft, e Zoti në xhenet në hijen e arshit të gjithëve na të boft. Kësaj duaje mos pritoni, ju me i thon amin, amin, amin.